Тони. Тони, ты получил сюрприз? И шикон, Тони, кто же мондайре пресантусеве на Шипри? Сото лафоси ми принятым шум тертерсанте. Дуке учесу на парукерим зечея, помендоя, чфар ndоth ме кете писнес тэ вогл тэ лешит. Хушаш, а ич дови сот. Ча сот? А дот а сот дот? Пр ю писнесмени вогли лешит, бербери! Нимбрема, ульф. Shumë falenderoj për ftesën, mother. Shumë mirë, kalojmë në pyetjen tjetër. Po prit me mother, son, halo, s'kam fillu. A mundena me e bua intervisen me kamerë të fikun, se kam mua frikë kamerën, se sot qenin, kam frikë se m'hanë kamerën. Po në vedhën të vetë, e prishme ty, e Tony, e di veti, e fikam qenin, e vla, vazhdo. Me si e lidh me kameramanin, dhe isa me dhona i lekt se pëmban më unisi berber vip, pas po s'kam dvogla me vedi. E s'ka gjë, mbajt dvogla të vlasje do duhe, ndëshkosh me furgon, prap. Atere pro, ta kam borë zinë se atere pro. O, falim deri, ca u qith, ojo, si se shikon. Ta kam borë zinë drek, pro. Falim deri të vla, po sa hengar një qimqakiz, jam deri këtu. Pa atyre një dhurot, ta kam borç më i mutër se... O, vetë këty dhe Edi Drama një dëgjoj, borç. Më mërzite, vla. Se edhe Edi Drama është të punu berber? Jo, a i punon boja gji për të punuar. Po, ka marë borç boj, dhe duhet të se kalu e kremi sirin. E di, më i mutër e di se e ka morë vesh për këtune të atimur vetëri, se vinë ata aty dhe në vend 100.000 lekë gjo për një ditë vënes pages takset. Shumë mirë. Me që e hapët vetemën, qëfar do ndodhi me pisnesin e ri, a edhe të vogël, a do rilindja i? Po, mother, gjithmonë gëzime në familje tuja, pisnesi unë gjallë. I ngatrove me pashkët e vla. E kam fjallën rilindje si që rilind qeveria. E, si qeveria? Po, a do rilindje i pisnesi në janë? Apo jo, me heqen e taskave. Gjithmonë gëzime në familje tuja, qeveria unë gjallë. Unë gjallë qeveria, po povdesim neve. Ore pisnesi vogël, me heqen e taskave, a dori linda, po jo në janar. Pa të shkismet, a jena shnash dherë në janar, se pa në duket larga o janari për zotën. Keni paguar taska dirina shia, gjoba, që a ben ju? Tonë dhejtë ndhej të shina lullë të pagu taksa e gjoba, e tonë atë zezat, pa të shqyqyr zotit një anore e mëropa, vetë gjoba kena me pagu. Toni, që është një të nëncim? Pagoni shumë gjoba? Ja, maj mëtër, që në milek në ditë është gjoba. Për shamë, këtëherë ishte 28, 29 anori, 3 leta të ka e dile, në takunin 4 ditë me vënes, ka të që në milek gjoba. Ke paguar 400.000 lek gjobe dhe je gjalla koma. Mua të më kishtë e re një farë këtë vla, ti je pja 400.000 lek. Unë se kam problem hys, unë kam qef me i pagu gjobat, pas kam lek maj mother. Po pëse s'ke lek e vla, s'ka lesh? Pa është e fështirë me bua lek me lesh maj mother. Qa thuar e vla? Po pëse, ua, pisnesi i vogël që nga në kriz leshi, Toni. Pa në kërë i zina, po vina da polisë të timurat e të rritë dhe në thujnë, ti e ke dyqanin qëndër, më thujnë, mu ti ke me qëth 50 kajna në ditë, 20 kajna ke me pagu të atim afrofe. Ri, se të gjenë ty të brisht, po po të isha unë i shqyja gojën këtu. Unë s'kam halë me i shky, unë s'kam halë me i shky gojën, maj modër, kam halë me i shky zepin me mua lekët e mija. Ore, ju si pisnisi vogël i leshit, kur të rriteni, që të bëni? Kur të rritem, tash më bëj kombinat tekstil. Shumë mirë, kombinat tekstili, po qarë gjobës të tjera ju venë, mund të shpjegoni pak i lutem? Për shamull, në venë gjobë, për shamull për ndotje akustike. Ndotje akustike,
Më falni për ignorancën adekuate, po populli nuk e kupton këtë ndotje kakuzi. Qa është kjo e vla? Shpjegojeni, ju lutem popullit. Si me të thonë, my mother, notë jako si ka zhurmë, zhurmë. A, po fole vla që bën zhurmë brisë kur kuruan edhe bezdiset kopqiu. Ja brisku, my mother, ja. Pa mu, një klient mujnë vjen mu qatë. A ditë që vjen e, unë ja qaj zonin majtofonit në kupë cilës. E bëj dosëm kajta dhe mëramë. Bravo. Toni, këtu pas kemi një berber që ka arritur të fusi gjithë fisin e vetë në berberhane dhe të bëj dasëm. Ja dosëm të manë, my mother, ja. Në kuptimin e fjallës dosëm, ja qaj zonin majtofonit. Dakor. Atëherë vjen policit atë i morë, ja ullë zonin me 100.000 lekë zhobë. Shumë mirë, ju keni një mesaj edhe një thirje për t'i thënë qeveris? Po. Kjo ishte thirja që businessmeni kishte për qeverin. A, ja thamë allaj tjetër? Po, hajde, jepi. Unë i thamë qeveris, falemderë si në allot ka shumë duren, pa mës në aveni allaj komen. Ju jeni shumë krenar që jeni një businessmeni vogële? Pa. Dakord. Konkluzioni i këti emisioni ishte, qeveria premtimet që i tha në pranverë, në verë, leti mbaj edhe në dimër. Neneda, fjala është për ty e dashur, nga unë dhe za good night.